Një sekund. Unë do them emrin, ju mbiemrin. Pizzeri? Te i dengo, mi mbroma lale. Alo, mi mbroma. Mi mbroma lale. Na bëjt dy pizza familjare me salom, salom. Të madhe po të vogël. Të modhe. Të pjekur apo alcangue. Të pjek me. Me salom pikant apo salom, salom. Salom, salom. Salom të ty mothur apo salom, salom. Salom, salom. Salom e erdha apo salom, salom. Satom, satom. Do na i bësh ato pizza po të marrë një tjetër unë. Edhe sa lek bëjnë? Atëre, dy pizza familjare, salom, satom, bëjnë 150.000 lek, lale. Sa? 150.000 lek vjetra. O qënë? Po unë të thash dy pizza, jo dy balerina serbe. O vlaj, po është ofertë, ka bën muli pronarit pizzeris. Qofë se ti merë dy pizza, salom, salom, për 150.000 lek, ne t'japim një vit falas tek UMS-ja. O t'jo UMS-ja, aty ku qdo është për qënë? O dhaj, UMS-ja është Universiteti Multiprofesionali i Shqipërisë. Dhe këtë dhe këthum interesante, si për sëmbull ekonomi, financë, juridik, aktrim, arkitektur, DJ, das, mas... Dakord. Dakord, dakord, do i marë. Oke, ma thuj pak adresën, lale, ku do vinë? E ke parasysh palatin me shigjeta? Po? Tek shigjeta e nënd. A ty gomari. Ky mulli ka fajn, ky mulli do vra për zotin. Pite i dangë, mi mrama lale. Alo, ma sidh një sufloqe me tënë tek vurri bumit për njazi kosovarin. Për njazi kosovrastin? Po, pse? Me ta doje suflaqen? Sufloqen? Me qaj do? Me ton. Sufloqen me tone. O lale, kosovarit i lale? Po, pse? Është ton deri, nuk e hani ju tonin e deri. Pasat vijun për një sufloqe deri aty ke vori bomit, merë dhe në gjot tjetër, por asit dhe në gjot tjetër. E mirë, masin një sufloqe edhe një kuj dhëmbësh. Co bëjnë? Si? Co bëjnë? 200.000 lek vjetra, lale. Qysh bre? Qysh bre? Po, 200.000 lek vjetra. Po bëni hajgore. Po më kemi dhe hajvarë, qa dusë ti kemi neve. Po qysh bërë një sufloqe 200.000 lek? Po, është ofertë më vlaj im Kosovarës, ofertë për jutë Kosovës. Qofë se ti merë një sufloqe, ke një vit falas në universitetet tona private. Qofë se merë dy sufloqe, dy vite falas e kështu me radhë. Dito... Sepse kjo ofertë vjen vetëm për 5 vjetë. E mirë, apo në me morë 5 sufloqe, e me marë unë direkt diplomën plus doktoraturët. Valaj, doktoraturën dhe diploma vje spejt, po do të vërnën që kësu flaqet. Mirë, hajnë, sukseset, bëftë mirë. A, këj mulli do vramë, ma nëziu jetër me këto ofertat, më po, po, po. Pra. I të i dangëm, mi mërëma lale? Dek, mami, që e koma më punëti. A ke hëngër buk? Po, mami. I në rove që rapit? Po, mami. A i veshe brek të reja që të kurosi mamire? Po, mami. Po, dylli? A doli dylli për të heqleshni në gjoksit me strisha? Po, mami, po i këta si se jam punë, jam i zënë. Vdek, mami, për ty. Një gjëtë, Django, ka gjithë mami një vajzë për të marrë në shpi? Se, se pas tre... Aha, trap nge le gjithë jetën. Për ty, pra për ty që ta morë është për gru. A, ka qëli mamit? Jo, mami, jo, ku e di unë të gotë, se thajo të të kalume ka pasë, o hu. Ashtë gotë e mirë, të keqen, mami, e bukur. Qyqë, ashtë gotë e vetëmëre, ka marë pjesë në shumë mise, me dy fakultete. E bukur, e gjatë, flok gjata blu, sy blu, gotë e vetëme blu. Pantalona blu. Yll, yll. Oma, po të asi që iku këtë pëdëja nga posteti ma gjitë e gruntje? Iko ma, ikë se si e qofare. Pasë mërë ma.